Bëni kujdes kur konsumoni këtë erëz mund t'ju shkaktojë probleme me mëlçinë. Shafrani i ndis është një erëz e shishme që përdoret në shumë lloje suprash dhe çajrash, pjata me mish, madje edhe në kafe të modës si të ashtu quajturat. I njohur edhe si qumsht i art, është përdorur për mijëra vjet në Indi, Afrikën Perëndimore dhe Polinezi dhe është gjithashtu pjesë e shumë ilaçeve tradicionale kineze për inflamacion dhe probleme të enëve të gjakut, ndërsa kulturat të ndryshme kanë gjetur mënyra për të shfrytëzuar përfitime shëndetësore të kësaj erëze për sheku i me radh. Shafrani i ndis ka hyrë relativisht kohë fundit në kuzhinat e pjesës tjetër të botës dhe ndërsa shafrani i ndis dhe suplemente të ndryshëm të bazuar në të njëhen si përgjithsisht të sigurta një raport i fundit, po on se e kjo erës mund të ketë efekte potencialisht të dëmshme në shëndetin e mëlqis. Përveç gatimit, shafrani ndis është përdoru tradicionalisht në kontekste të shëndetit si një agent anti-inflamator dhe besohet se ka veti antioksiduese prandaj Populariteti i kjumë shtitartë dhe shtojtës e vëshimore me bazë shafranin dis, por përveç njëllave të verdha në duar kjo erës nuk u fol shumë për në një efekt tjetër negativ të maris të shafranitin dis derivon. Në një studim shkencor të botuar në 22. Të torë në Amerikan Journal Medicine studiuesit analizuan korelacionin midis maris shafranit i ndis dhe reziku të dëmtimi të mëlqis. Si pas studimit, studiuesit gjetën gjithsej 17 raste të dëmtimi të mëlqis të lidhur me shafranin e ndis midis njerëzve që morën pjes në studim nga 2011 deri në vitin 2022. Shkalla e këtyre dëmtimeve raportohet se varionte nga mesatarja në rënje duke quar në pesë shtrime në spital dhe madje një vdekje për shkak të dëmtimit akut të mëlçis. Analizat e mëtejshme klinike konfirmuan se tre prej këtyre pacientëve konsumuan dhe shafrani ndis në kombinime piper të zi, një përbërës që shumë ekspertë të kshilojnë të kombinoni me shafranin e ndis, sepse ndihmon trupin të, të atres atë në mënyrë efikase. Me gjithë gjetjet e këti studimi mund të mëzduken shumë për fundimtare, lidhja me disë konsumimit të shafranit të ndis dhe një reziku më të lartë të dëmtimit milqis nuk duhet të njërohet. Ky nuk është studimi parë që zbulon një lidhje të tilë, shkruan mediat kishte dy rastet të veçanta të tëriturve që kishin dëmtim të mëlqis të shkaktuar nga trajtimi me shafran të Indis, të përshkruara në vitin 2021. Në të njëjtin vit në Toskan u vure disa raste të tjera të dëmtimit të mëlqis për shkak të konsumimit të shafranit të Indis. Kto studime dhe raporte nuk duhet do mos dëshmërisht të shkaktojnë ndonjë shqetësim apo alarm të menjëhershëm, pasi dëmtimi i mëlçisë si rezultati drejt për drejt, i drejtpërdrejt i konsumimit të shafranit indis është ende shumë i rrallë. Megjithatë, nëse ju ose dikush që njëni përdor shpesh shafranin e indis në dietën apo suplementet e tyre, do të ishte menqur të konsultoheni me një mjek ose dietolog për parës e të shtoni një luk tjetër gjelle nga kjo erës në kafe.